Ndërkohë, regjia, kam dy foto të gazetës Reuters që Dritani e ka shumë qejf, në fakt, por që thelbi gjës është që Rusia do, nëse është e mundur regjia, thelbi i gjës është që Rusia do tentoj goditjen e bazave ushtarake të NATO-s në Poloni, jetë e ke pas meje. Do më dhënë, është prioritet, e ka prioritet si target goditjen e bazës në Redzikovo, si pas ministrisë së jashtme ruse, Dritan. Nuk është në i gjetje ose në i shpike e re gazetës Reuters kjo që ka bërë. Rusët e kanë deklaruar dhe sërë që do të godasin bazat ushtarake të NATO-s në rast se për tyre do të goditen, do të në rast se ato do të përdoren për të goditur objekte strategjike brenda territorit Rusis, federale. Pra nuk nëse, kjo do të, nëse kjo do të ndodhë, Dritan? Nuk ka nevojë të godasi të të Polonis, pavarësisht se të keni një përsysh ato që thuhen, që shkruhen dhe ato që thotë Ministria Jashme janë më tepër politike se sa janë objektiva ushtarak. Objektivat ushtarak janë komplet diçka tjetër dhe Ministria Jashme edhe e Rusis, ashtu si çdo Ministria Jashme e çdo vendi tjetër, nuk e ka haberin se cilat janë objektivat ushtarak të vërtet të shtabit përgjithshëm, sidomos një shtabit përgjithshëm i cili është në gjendje lufte. Një nga objektivat pra, gjitha... janë të gjitha spekulime politike për të përdorur si deklarata politike për të bërë presion palët ndaj njëra tjetrës. Jo, ajo që rrjedh nga kjo është që lufta mund bëhet rajonale në atë zonë dhe pas rajonales vjen atomikja. Lufta nuk mund të bëhet rajonale, pra. Luftën atomike ta harroni, pra ajo që juve thatë që parë dhe që shpjegoj që un jam kundër asaj, nuk mundet në asnjë mënyrë asnjë vend të japi Ukrainës armë bërthamore. Teknikisht është e pamundur. E para, armë bërthamore në këtë perëndim ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia dhe Franca. Anglia dhe Franca armët bërthamore i kanë vetëm armë bërthamore që lëshojnë nga nëndetset. Pra nuk kanë mjet tjetër të lëshimit të armëve bërthamore. Ukraina nuk ka as anije peshkimi më, jo ma anije luftarake nga cilat mund të lëshoj këto armë bërthamore të marrë dhe sare, plus që marrë atyre instalimit, atyre përdorimit, atyre dhe transportit atyre armëve, kërkon një masë sigurie madhore dhe që është e pa mundur që ti ta bësh atë në mënyrë të fshehtë sepse nuk futet në xhep arma dhe çon atje. Kështu që në momentin që do të ndodhte kjo, do të diktoj nga Rusia në çdo moment dhe do ishte e pa mundur. E dytë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilat kanë armë bërthamore, i kanë vetëm silos. Pra kanë armë bërthamore, raketa bërthamore balistike. Nuk i kanë në mënyrë tjetër, edhe ato nuk mund të transferohen në asnjë mënyrë që t'i jepen Ukrainës. Për këtë arsye Ukraina nuk do më, por është një deklaratë politike e vendeve perëndimore për të detyruar. Është ministria, ministria ruse. Po, nuk është provokim. Ja, është. Po Rusia thotë që baza amerikane në Poloni, domethënë, është rrezik, përbën rrezik nuklear. Ka thënë, nuk e thot sot, e ka thënë prej vitit 2018 kur Trumpi, ai që do të vinë në pushtet me datë 20 shkurt, me datë 20 janar, vendosi, mori në vitin 2018 vendimi që të vendose në Poloni raketa me rrezet gjatë veprimi mbrojtje që ishin raketat e sistemit Aegis. Raste, raketat pra, Aegis... Trumpi ka marrë vendimin po, që raketat në 2018. Aegis, po, raketat e sistemit Aegis, që janë ato, janë ka raketat cilat mund të pajisen me kokë bërthamore. Dhe këtë Rusia e ka thënë që atyre që në rast se do të kërcënohemi dhe do të ketë këto raketat, do të ankërcënojnë, do të godasin bazat ku janë vendosur këto raketa. Dhe një nga bazat ku janë vendosur këto raketa është kjo bazë që është përmendur. Pra është që në 2018 kjo retorik. Nuk është sot kjo retorik. Sot vetëm dakor, po habi është që po do të pas ka qenë Trumpi që ka vendosur. Absolutisht, Trumpi ka mundësi që nga Polonia ka vendosur, po, dhe Trumpi ka qenë ai që në 2018 mori vendimin që të dilte nga traktati i armëve balistike me rrezet të ndërmjet me veprimi. Dhe që në momentin çfarë do të thotë kjo? Dalja nga traktati. Dalja nga këtij traktati, pra regjia mos ma luaje të foton pas meje se ishte, kam për sa kohë ishte ky traktat, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës jo atë që ishte. Të përdornin raketa me rrezet të ndërmjet me veprimi si kjo që përdoren, nuk mund të zhvillonin raketa të reja me rrezet të ndërmjet me veprimi dhe nuk mund të bëni teknologji të re për këtë gjë. Në momentin që Trumpi e nxorr Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga ky traktat, prej këtij momenti rusët filluan zhvillimin e një programi të ri që quhet programi Keder. Pra është një lloj brelli për Keder. Po. Oh. Është një lloj brelli për prodhimin e këtyre raketave dhe baza e këtyre raketave është RSD-10 Pionier që kanë pasur dhe në momentin që Trumpi doli nga
ky traktat në 2018-ën, sipas dokumentave të Pentagonit, sepse derisa ishte ky traktat, palët ja numëronin raketat njëra tjetrës çdo vit. Dhe në numërimin e fundit të vitit 2017, që inspektorët e Pentagonit i kanë bërë raketave ruse, rezultojnë që rusët kishin 650 copë raketa tilla. Pra tashmë vetëm i modernizojnë këto raketa, i ndryshojnë kokën dhe mund t'i përdorin sa herë të duan dhe si të duan. Pra nuk bëjmë prodhim nga e para, se s'kan bërë në herë rusët prodhim nga e para. Gjithë një kanë përdorë ato dhe vjetrat, i kanë modernizojnë, i kanë përdorë. Prandaj që nuk ka asnjë mundësi që të shkojmë drejt luftës bërthamore, se është e pamundur që po Ukraina edhe kapacitetet që kishte biles për t'i bërë ballë kësaj, rusët për këtë arsye goditen me këtë raketë kompleksi industrial i Jushmash në Dniepropetrovsk. Për arsye se kompleksi industrial në Jushmash në Dniepropetrovsk është i vetmi kompleks industrial në cilin prodhoheshin raketa. Edhe gjatë Bashkimit Sovjetik, edhe pas Bashkimit Sovjetik, edhe gjatë luftës. Në tunelet mesazhi. Në tunelet nën toksore të këtij kompleksi industrial ishin specialistë të NATO-s dhe specialistë civil të vendeve perëndimore aktualisht, të cilët po ndihmonin Ukrainën për zhvillimin e dy llojeve të ndryshme të raketave. Në këto raketa, po mendohej se mund të përdoren ndonjë kokë, po jo bërthamore, po kokë me pluhur radioaktiv, për të bërë ato që quhen dirty bombs. Pra bombat e pista dhe eliminimi i gjithë kompleksit së bashku me specialistët e NATO-s që ishin aty brenda, i dha fund komplet asaj idesë dhe përpjekjes se Ukraina nesër mund të përdori bombë bërthamore. S'ka asnjë lloj kapaciteti ta përdori dhe asnjë vend i botës nuk do ta lindë mendjen t'ia transferonte Ukrainës këtë bombë, se është e pamundur transferimi në këto kushte lufte. Është totalisht teknikisht e pamundur. Kurse për sa i përket asaj që tha Ulse që duhet të kemi pak që Shqipëria është shpike, Shqipëria nuk është shpike. Është aspirat e një populli për të jetuar i mëvetësuar. E dakord, në ato kushte, po gjithsesi. Jo, në ato kushte sepse u lam pjesë të mëdha jashtë Shqipërisë. Ajo është tjetër gjë, si lam neve. Po pra, ai lan ky perëndimi që sot po na do kaq shumë. E qartë. Në 2013-ën i fali me preteksin ministri i jashtëm Lordi Grej deklaroi që po japim territore të Shqipërisë për të bërë paqen në Ballkan, ndërkohë që një vit më mbrapa plasi lufta botërore. E qartë. Ndërkohë, regjia, si të lutem atë shkallën me threats, me kërcënimet, po. Orc, ja ku e ke pas meje, dhe kjo dritan është ajo shkallat cilës unë po i referohem.